dashur miq, ashtu siç ju kam paralajmëruar që në fillim të këtij emisioni do të kemi të ftuar në studio. Në vazhdim, pra në minutat në vijim të këtij emisioni, me mua në studio do të jetë e ftuara Antigona Shestana, shtuthejse e organizatës joqeveritare për distrofilën në Prizren. Zonja Shestani, mirë se erdhët në emision. Mirë si u gjeta, Albulen. Le të flasim fillimisht për organizatën për distrofili. Nga erdhi ideja për të hapur një organizatë të tillë? Distrofista në Kosovë kanë qenë në kuadrën e hendikosit, të ja që e cila është marrë me persona me nevojët e veçanta, mirë, po gradualisht, si me kërkesa, ashtu edhe distrofista, janë nda prej kuadrit e hendikosit edhe janë koncentru veç në këtë diagnozë. Pse është bashkëtu, unë kam qenë punëtore e hendikosit, cila e ka pas rasisht një shoqen që aty e ka njoftu, edhe ajo ka qenë distrofiste edhe me kohë kam pa gjendjen e asaj momentale, tërheki që kjo kur kam betë pa punë edhe është një lidhje shoqërisë, po më duket edhe kam fillu si mi njoftë distrofista ma shumë, mi njoftë gjendjen e tyre edhe mi pas pak ma shumë kuptim se dikush tjetër. Dhe organizata juaj në pasaj e themeluar dhe thotë, le të flasim për themelimin. Okej. Kur është themeluar organizata e qeveritare për distrofista? OPDMK-ja është themeluar në 2003-tës edhe ka qenë me përkrahjen si Danimarkës me një fond, muskulesin fonden, edhe ka vepru deri 2005-tën. Mirë po, 2005-tën e kemi humbë themeluesin e parë, pri distrofis edhe krejt aktivitete janë nalë deri fund 2011-es, kure kemi rinjallë në organizatën edhe kemi njësë një punë volontere që kështu me provu me e bo. Okej, starti i mirë ka qenë, puna e nga dalëshëm ka qenë, mirë po hapa tona kanë qenë shumë sigurta, na jemi volonter ala. Në stafin e OPDMK-së ekzistojnë veç dy veta që janë kompetente, aty jam une si drejtore ekzekutive edhe themeluesja jonë, mirë po i keme shumë volonter që aktivizohen veç në kohën e aktivitetet tona që i keme shumë ta. Dhe cili është misioni organizatës? Misioni organizatës është ngritja e vedjesimit personave me distrofi muskulare. Jam keshë sepse që kjo fjali është bo si frazë, mirë po me dëvërtit është e nevojshme një hap të tilë, mirë po nuk është veç vedjesimi e personave me distrofi muskulare në pytje, por edhe vedjesimi antarve familjes, shëqërisë komplet, institucionëve veçantë. Organizata ju përmendet është themeluar në 2005-ën, është ndërprerë, ka filluar në 2011-ën, është trimë këmbë. Po së këtyre, qëfar sfida shtjera ka kaluar organizata juaj? Na, me hapin e pare kemi njësë 2012-ën, kërë kemi shenu javën e distrofisë herën e parë në Kosovë, ku është shënu gjithë kam botë, në Kosovë është shënu veç herën e parë, 2012-ës, më ndihë që kjo tradita vazhdoj. Do më thënë, gjithë vite kemi pas mundësi këto me e bo. Me përkrohjen e rjetit grave, cilina përkrohi në start me 250 euro, që për ne ka qenë shumë e vlefshme në atë ko. Mirë po, më ndihë, vazhdoj edhe Ministria për Sport, Kultur edhe Rinis. Atëre, ata, FSK-ja, edhe shumë shëqata tjera, jo që viritare, në bashkan gjitën dheqush si me kontribute shumë dvogla, mirë po për ne shumë të mdhaja në atë kohë. Atëre, që ka bën OPDMK-ja, është organizatë cilja punon në gjdo fush ku i nevojitet e distrofisti. A do që janë mjete ortopedike që i duon shumë, na i kemi donatorin prej Norvegjis me bashkadhëtar ton edhe Norvegjez, që i dy herën vit përna bin karoca, e kemi pajisu fmimin e vojat i veçanta që vijojnë shkollimin me karoca, ma e përshtachme për qatë mosh, mos të fitojnë deformitete, mirë po kemi pas edhe shumë donacione tjera që muj mi thonë donator anonim apo filantrop që e kanë shprejt dëshirën të me besin anonim.
më pëlqej që ky vullneti të qytetar. Me pak sende, ndihmojnë shumë. Mirë po kur është puna të institucioni, atëre s'kam bash fort lavdata për ata, edhe që takoj Ministrisë për punë dhe mirëqenje sociale, na momentalisht s'kemi pas fare asnjë përkrahje për tyre. A ke intentuar të dërgoni ndonjë projekt për të mbështetur pikrisht e kjo drejtori? Diçka konkret jo. Unë po besoj që me këtë projekt mundemi me i kyç projektin e fondit që tash që kemi kaluar te rjeti i grave, cili e don ku është donatori ADA hera e dytë për ne. Besoj që mundemi me i kyç bar me sjelljen apo me njoftimin e problemeve edhe në zonën qytetit, edhe në zonën rurale ku janë distrofista shumë në hije. Organizata juaj që bën punë vullnetare, sa antar vullnetar momentalisht ka në organizatën e vetë? Na e kemi 36 vullnetar asi në regionin, në Kosovë komplet. Mirë po, vullnetar muj me thonë që i kemi shumë. Vitin e pare kemi pas rreth 100 volonter total, volonter do ku festit kanë kalu për ditën e javës distrofis si të ne, edhe me të vërtet kanë qenë mrekulloshëm. Atërë rinia e Prizrenit, cila është theksu këtë vit për javën e distrofis, volonter gjithë më ne kene, edhe volonter vetë po lejmëronë, mirë puna nuk i kemi veç volonter, na i kemi edhe aktivistë tonë, aktivisti kemi gjithë kanë në botë që punojnë për ne. Kur thajmë aktivistë, na e kemi pak dalim, aktivisti është qaj që i kontribon mrenda për mrenda në organizatë, volonteri kyqet veç për aktivitete, kur është e antarësimin se kena, sepse nuk i kemi pas mjete për me i regjistru krejt antarë si distrofis muskulare në Kosovë. Ndërka që me sa të prej kur nga distrofia momentalisht punon organizata juaj? Na i kemi në listë 39 persona me distrofi muskulare, regionit Prizrenit. Mirë po për regionit tjera s'kemi pas mundësi, masi që punojmë pa zyre, pa transport, pa paga, pa shumë qka që është në Kosovë jo normale. Po, unë po shpresoj që një ditë kemi me pasë dhe ditë e matë mira edhe i kopim edhe regionet tjera. Në ekran përshojmë fotografit e ndryshme, besoj janë të aktiviteteve tuaja gjitha këto fotot që përshojmë? Po. Po, na kemi punu shumë në qasjen për persona me nevojat e veçanta, qasjen në infrastruktur, qasjen në aftësim, qasjen në aftësim profesional. Atëre, kemi provu me cek probleme tona që në hasin gjdo dit, jo veç njëren muj apo njëren vit. Do me thonë, kjo është diçka që përna për cilë tankuon, na shumë herë kemi dashtë me me javën e distrofisë të fundit e kemi cekë disa pika rreth kronit e shadërvanit, merinin, ku e kanë pas drejta tona që egzistojnë ligjë, mirë për nuk janë zbatu kur edhe nuk zbatohen. Është zbulimi hershëm i distrofisë muskulare në Kosovë, nuk egziston. Atëre edukimi dhe shkollimin, apet nuk egziston shumica e distrofistëve apo personit me nevojat e veçanta, mbet pashkrim e ledzim që është problemi shumë i madhë. Andaj, rehabilitimi në institucione shtetnore nuk egziston. Andaj, asistenca personale që është shumë qashtja sensitive, që distrofistit nuk i duhet veç një person për asistencëve që real me folja dhe dy, janë edhe do diagnoza tjera që i duon, ka dy veta, mirë për nuk e kanë asistencen. Atëre qasja në infrastruktur, na kemi punu shumë në qasja në infrastruktur, ku edhe dritoria e shërbime e publike, diçka e ka riparu, 4 pjerina, do me thonë me rekomandime tona janë bo me iniciativën tonë, janë bo jo me lejkun tonë, mirë po na i kemi mbi kokë që aty edhe e kanë bo, komuna e ka bo qasjen në hyrje, që është shumë për lavdat. Atëre kemi kategorizimi për pak për persona me nevojat me aftësi kufizuar, që është shumë me rëndësi që dalojmë kategori në invaliditet, se
të gjithë që këto kategori e kanë nevoja primare veç për vete dhe për kategori. Atëre punësim, krimi, familje, së në mujë mi u ledzu këtu shumë sende mirë, po janë, egzistojnë sporte për distrofista mirë, po na nuk mundemi me mbritë dheri qatë fushë, sepse nuk kemi qato mjete sportive për distrofista. Trajtimi psihosocial edhe për distrofista që na në disa aktivitete edhe kemi pas me do volontar që na erdhen për New Jersey, na për spitalit, apo dhe me thënë veç vullneti i mirë, ama edhe për familjarët të tyre që kjoj trajtim është shumë më rëndësi se projekti cili e ka kalu që tashu në disa herë po du me janisë për qatë projektin të rjeti, është cek të nona edhe të motra distrofistave, ku janë zakonisht ata kujdistare, mirë po qatë nona në kërkush nuk e ka pyt kur me qka po balafaqot ajo nonë, se ajo zakonisht e ndjen vetën si fajtore, kur e lënë qasë si fmi, kur balafaqot me diqka, si ka dhe fmi tjerë, e fmija në këtë gjendje, ndonë kujdesin pak ma shumë, mirë po për nonat edhe për motra që janë zakonisht kujdestare për distrofista, së shcek ala në asë një vend, asë me emër, ato që ka japin ata për fëmijën e vetë. Okej, nona është mirë, po ajo e bon 2, 3, 5 ere ma shumë se nona që se ka fëmijën në atë në gjendjen. Pos tjera është, pos përbalis me munges financiare, munges donatorës, mungesës në mbështetjes institucionale, ju jeni përbalur kove të fundit edhe me munges të objektit. Në primujt maj jemi në rrugë, mu i me thonë. Dëri që atëre kemi qenë në qendrën Evropa, e kemi pas një zyre, një salë në kanë dhënë për aktivitete që jasi. Mrenda dy vite, me të vërtet, jemi mundu diqka me bo në atë vend, edhe kemi bo dëri se s'ka ardhë vendimi për krejtë edhe për ne. Vendimi ka qenë për taksa jo normale për ne, ne s'mundemi ato mi përbalu, që tash punajmë prej shtëpis, apo prej rrugës, që shdo kush në të athirë, si që shkemi punu para Evropës. Punajmë prej shtëpis, është projekti i tretë që implementohet në rruga, apo prej shtëpis, nuk është letë, tu e ditë që na nuk kemi as njerës që mundemi mi pagu, as inventari që në duhet komplet, jemi të balafaqu me të vërtet, me do sfida, mirë, po unë po shpresoj që komuna jonë mundet me pas një kuptim edhe që tash e shfrytëzoj rastin për apel, masi që janë sigurur shumë shoqata, nuk i kam kundër kërkujt fare kur gjo, mirë, po besoj që një vend mundet dikush me në gjetë edhe me në strehu aty ku kuna mundet me punu shumë ma mirë se që tash. Të bëni punë më efikase, pa të shimë. Letë këthejemi tani tek projekti i fundit, aktiviteti i fundit me cilin po mereni. Me që shumë herë përmendet të projektin me cilin keni filluar të mereni, në flisni nga fillimi dhe në fund për qëfar bëhet fjallë në këto projekse? Apo me ndoni për projektin që te kemi startu që tash me rjetin, këtu theksohet asi roli i nonës edhe motrave si kujdestare, mirë po preket edhe distrofistin në zona rurale, na i kemi 39 distrofista që vizitojmë, flasim me ata, pysim për nevoja primare, në loj pjusorit, ajo diskutohet në trujeza me nona, me motra, me familjarët të tyre, engrisin vedjesimin e nonave, flasin edhe nona që ato që ka pëj brengos, provojmë i kyqë institucione pa tjetër në fund, edhe në fillimin duhet me pas edhe konferencen asi me institucione për katë, se për këtë qeshtjen, edhe ti qësim probleme në tavolin. Besoj që kjo mranda në muje mundet me qenë shumë efikase, e mu më gëzonë që herë e parë na punojmë për kategorin tonë. Nuk e kam kunder kategorisë tjerve, se gjithë më një kemi pasë edhe kategori tjerë kyqën në aktivitetet tonë, a mirë, po në takon të punojmë për distrofistin më shumë.
dhe kush e mbështet këtë projekt? Këtë projekt e mbështet ti grave në përmjet Adës Austriak, si në nënë mujë ditë kemë pas punën me të gjitha kushte, përveç zyrës, dhe besoj që ka me dalë rezultati i mirë, për shpresoj. Vitin e kaluar ju keni qenë bashkë ideatore e një prej koncerteve më interesante që është mbajtur, ku është dhënë mundësia edhe distrofistëve, edhe personave tjerë me aftësi të veçanta që të marrin pjesë në skenë. Si vjet po bëhet e njëjta. Sa jeni të lumtur me këtë arritje? O shumë, gjithmonë, kur është personi me nevojë të veçanta kyçën, në balzim kemi punu, në fotografi kemi punu, në kompjutera kemi punu, në shkrim e ledzim kemi punu, në artë në gjyrosjen e drurit kemi punu edhe i kemi avsu 5 persona me nevojat e veçanta që mundet me punu edhe mundet me kontribu në kultur Prizrenit. Mirë po për krejt që këto në duen veç kushte, në duen kushte, unë besoj në ta, besoj në antartë, besojnë në personin me nevojat e veçantë se dalohet pak prej neve, une nuk pësho karocën, mirë pësho mendimin pak më ndrysh. Dhe ata dojnë veç një afërsi, jo diçka ma tepër, mirë po që kjo që i ka bosh Shëmsedini, është një hap i bukur, më pëlqen që është prej një personit cili është i ri, e ka kuptu pak asi botën e personit me nevojat e veçantë, e ka bo një hapë bukur mirë, ata po knoqen që aty që kjo që ka është me rëndësi shumë, edhe po shohin vetën që dikush si ka haru, që kjo është shumë, shumë, shumë e vlerë. Edhe projektin ba në emrin e jashtëzakonshëm, Ti Barabartun, ju jeni pengesë. A mendoni që shoqëria civile është vërtit pengesë për këta persona? Jo, nuk është, nuk është. Shoqëria civile po besoj që nuk po mundet me ngritë zërin fort shumë, puna është që edhe të personi me nevojat e veçanta, ai është me i sigur të në vete. Dhe në atë hapsir ku është të mësumë me qenë, personi me nevojat e veçanta zakonisht është në hije. Dhe ai nuk ndihet mirë asi ku dikush nuk i ka që ato probleme. Ai e donë shoqërinë e vetë. Edhe që aty ndihet mas mirë ti, mas lumë ti. Mirë po, në moment që ai po tregon një aftësi para dikujt tjetrit, para masës si që tash me koncertin, unë e di që janë ata e lumëtur. Unë e di që janë ata e lumëtur edhe e di që edhe me styre, me dëvërtet ka talenta për diqka. Veç duhet më zbulua jo. Zënja Antigona, keni një mesaj për fund për gjithë shikuesit e këti emisione me që për jafrojme minutave të fundit? Po, kështë pas dëshirë në japin pak një kuptim institucionale. Institucioni është qaj që i po në përfaqëson si shtetë edhe unë e po theksoj gjithmonë që këto. Shëqëria që e takoj unë e për dit, ata e kanë kuptimin mirë, po nuk kemi mundësi për ma shumë, që ka që mundemi dhe që ka që bojmë. Po shpresoj që mundemi me pas një hapsirë, ku na e tregojmë edhe vetën që ashtu me mundësi tona që shikene. Unë e një kosisht kam dashtë si masi që 30-ori, si për 2 dit, kam dashtë me uruve që të gjithat mira personave me nevojat e veçanta, edhe t'i lusë mështë hupin shpresa për ditet mira, se ditet mira duen më kërku, për ditet mira duhet me folj, edhe ditet mira vinë besoj. Pa tjetër, me këtë rast me 30-orë, një bëj ftesë gjithë qytetarëve të Prizrenit, që të frekuentojnë në shtëpinë e kulturës në orën 8, dashur miq, për të parë se çfarë janë në gjendje të bëjnë këta persona, personat me distrofi dhe personat tjerë me aftësi të kufizuar, cilët janë munduar shumë për dalë bukur para një publiku Prizrenas mu midis skenës. Dhe përta nuk është e lehtë duke ditur që kanë pengesa të mëdha, jo si gjithë një njerëzit e zakonshëm. Zonja Shesan, edhe njerë ju falenderoj që ishit pjesë e emision të mëngjesit dhe që shpallose paranesh gjithë idetet, projektit dhe
detajet e organizatës suaj. Do doja që të kishim kohë që të flisnim edhe më gjerë më gjatë për këtë temë, me që meriton të ketë një hapësirë kohore pak më gjatë, me gjithatë kjo është koha e limituar për këtë. Unë e falenderoj edhe juve, edhe mediave tjera që lokale, që me të vërtet gjithmonë e gjejnë asi kohën për ne. Faleminderit për këtë kontribut. Faleminderit për jush. Dashur miq, ne do të rikthehemi vetëm pas pak në studio.